Një, data 1 është datë mjaft ndikuese, rrezatuese. Një muaj të mbarë, ditë të mbarë, ju uroj në çdo aspekt. Dhe ka për qenë sepse mënyra dhe mundësia janë shumë ndikuese, ku kemi një hënë të plotë, një hënë të plotë në shenjën e akrepit, ku na mëson shumë gjëra dhe rezulton, rrezaton në çështje mëdha. Përfitojnë shumë shenjat e ujit, siç është gaforja, akrepi dhe peshqit. Por në anën tjetër kemi dhe një kënd mjaft të rëndësishëm, që do të thotë mbi atë çka është e vërtetë dhe ajo që do të kemi shenjat e zjarrit, siç është dashi, siç është shigjetari, por edhe luanët të dhjetorit të dytë. Por para se të fillojmë parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme, unë ju kujtoj edhe një herë për gjithë juve teleshikues të nderuar kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe jeni në kërkim të parashikimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologu.al faqja Roskon atje. Atje ndodhet sekretaria për.